Kryetari i PES, Gazmend Muhaxheri, gjatë fushatës zgjedhore, u kishte premtuar fermerëve pejan lopë çumështore në këmbim të votës për ta. 23 krerë të këtyre bagëtive u janë shpërndarë të mërkurën bujqve të këtushëm. Ideja është që të forcohet ose të mbështetet sektori i blegtorisë, i prodhimtarisë edhe të çumështit edhe produktet e mishit. Ai tregoi se lopët e përzgjedhura nga komuna në vit japin 4500 litra çumësht, ndërsa janë të mira edhe për mish. Racën që kemi përzgjedhur është racë e tipit kombinuar, domethënë mish çumësht, ka një potencial të madh edhe të çumështit kapacitet, po edhe të mishit. Nën kryetari i komunës së Pejës, Shkumbin Gashi, shpjegoi kujt do t'i ndonë këto lopë. Kushtet kanë qenë domethënë më pas 2 deri në 4 kg lopë. Të jetë banori i komunës së Pejës, të ketë një shtollë për ato lop. Komunës së Pejës projektin lopëve çumështore në fazën e parë do t'i kushtojë 157.000 euro. Fermera do të paguajnë 30% të shumës ose 467.40 euro, nërsa pjesën tjetër do të mbulojë komuna. Ata kanë nënshkruar kontratë e cila i obligon që këto lopë të mos i shesin për 4 vjetë. Violeta Gashi nga fshati Zlopek, e vetmja fermere e femër që përfitoi nga ky projekt, tha se lopët janë shumë të nevojshme për kushtet e jetës në Kosovë. I kam 95. A është, a ja vlen me majt lopa, ka përfitime për tyne? Pa e i kam ka përfitime, ka lëndje, ta tombi, ne si qumë shtë tash. Edhe Agan Nikshi nga Rugova u shprej kënaqur me përfitimin e një lope. Sa ke përfitu? Qa ke përfitu të sot? Një lop. Një lop. A je i knaqën? Knaqën. Qa ke pagu ti? 467. Sa është vlera lopës kajta edhe? Nuk e di. A kanë qenë kushtet e vështira me apliku dhe me shtu? Jo. Sa lop? A ma lop shumë të shpijat? Po, kam 2 lop edhe kjo e treta. Darja lopëve është bërë në tregun e bagëtive në fshatin Zahaç, ndërsa për lopët që pritet të jepen edhe ditëve në vijim, kishin konkuruar 145 persona.